Лайзатый шпиц! Лайзатый шпиц! Evo to, toga, evo. A bash që ka shlep më mërë në syja. Po i non mërë normal që mërzit na se vlo të emin e kam? Ane që vlo, ane keshe mërzit na më ikë se po mjesish ndorë, po mjesish në alimat a lotë. Qka u ka bëhat mërë me mushte? A ke mbeti edhe në uva? O zhik, ma përse edhe ti e din mija, që nuk është të shome, me pëshurë në dërgjohë, unë, ti, ajë, kë, ajë tjetër, kë. Që kjo, s'po mëllë me pasa bërëne, që kjo po shumë fjallë keqe. Sa kica, kra? Sa kica, sa kica, sa kica. Më i bia jem, apelizonë edhe ti qatë letër, që ta ka që blohë ytë, se dy letra pa po mdogo se i shubeli. Po se, aj, me sakic, ka shku i ka një muhë këshizve. Ty pe po, sa jashtë ashtu, punë të nëspë lipke, për rëktar. Sa për rëktar, ku rë për jetë si shkoj? E për me më një muhë, ti, ta shdush me më kalzu njëherë se kush je. Una? Po, po, që të sakic që monë kra, vish për njerë zë monë, se ty be kur drumë me tonë sprinë. Pse aj vë dëmë të prej ty sakic? I se fel është. Gëmu. Se krejt e kanë kry, baba e të baba jam, krejt. Amo hej, një vjetë e gjyë, shumë, a disa rrit në une. Që? Qërë mërë burri plak që banë? Shik, shik. Borda me dritën. E, me sap kesh kike e Dautit. Kjo pja moj ka lidhjen. Rafetit. A din mërej poshtër, sa buken e ke ongër të na? Ho e di bre, po falma është ka bahat. O Gjiko, betës sal një behone, burnis mund është mja gjithë. Hajde, poli. Pak ma herët i kanë qitë do gurë, të neqës të mali. Qësh gurë, mal tem, pa u konën aty më kanë qita? E moj bia ja me vladin nanës. Syni është i keqë, këta duhet me ditë. Hajt bre nana jem se dhajo nuk është me yll në balë për me lak mu kushtashe. Po pa shasë zotin, me që sakic, këmë ta lotë qafë në gjak. E është ta gurë, të këtë e vorit këmë të vnumë bre pisë. E mëra ogë, mëra ogë. Për sot bolë, që kaqë? Herën tjetër kismet me haberë edhe të sotët tjera kismet. He, ndohët me që djallin në nëgëm patë në bërt betës të ikë. Ejta, ti po kisa kica, un po kam pushka. Brr, brr. Pëk një ato zeta.